Përshëndetje zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Infomagazine Sunklan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do jem me ju gjatë minuta në vazhdim. Shkojmë me zhvillimet kryesore që shënuan ditën deri në këtë moment. Deputetët e Kuvendit të Kosovës të shqetësuar lidhur me marrëveshjen për qarkullimin e lirë me Serbinë, shqetësimet u shpalosën kur të zgjedhurit e popullit bashkë me përfaqësuesit e KDI-s vizituan vendkalimin kufitar në Merdar. 30 milion dollar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sundimin e ligjit qeverisjen e mirë e ekonominë kosovare. Kjo marrëveshje u firmos sot nga ambasadori Greg Delloy, drejtori USAID James Hope dhe prezidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Klan Kosova merr dy çmime, ato u ndan nga koalicioni organizata jo qeveritare për mbrojtjen e fëmijëve, njëra i takoi gazetarit Agan Hajdar Hoxhës dhe tjetra gazetares Saranda Bujupi Ramës. Sot në Infomagazin do të jem bashkë me deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Armind Zemaj, për të komentuar mbi aktualitetin politik në vend, me fokus të veçantë mbi mbarvajtjen e zgjedhjeve në Istok, por edhe temat të tjera. Por edicionin e sotëm të Infomagazinës e nisim me lajmin e fundit, e lajmi i fundit thotë se Kryesia e Kuvendit të Kosovës në mungesë kuorumi nuk ka arritur të caktojë seancën plenare të radhës, e cila ka të bëjë me miratimin e buxhetit për vitin e ardhshëm. Nënkryetari Gjavit Halidi ka thënë se meqense komisionet parlamentare nuk e kanë shqyrtuar ende buxhetin dhe se kuorumi i kryesisë nuk ishte i plot, mbledhja e kryesisë është shtyrë për nesër në orën 14 në seancën që pritet të caktohet nesër. Presidenti i vendit Hashim Thaçi pritet të mbajë fjalimin e fundvitit. Për tha që pati aktivitetet të tjera, në fakt është prezidenti i vendit i cili bashk me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Greg Delloy dhe drejtorin e USAID-it në Kosovë James Hope firmosën një marrëveshje shumë të rëndësishme për Kosovën, një marrëveshje që do të thotë 30 milion dollar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sundimin e ligjit, qeverisjen e mirë e ekonominë kosovare. Detajet nga kronika e Besnik Tahirit. Presidenti Hashim Thaçi të martën priti në zyrë dy nga Amerikanët kryesor në Kosovë. Ambasadori Greg Delloy dhe drejtori USAID James Hope. Thaçi bashkë me ta i vun firmat në një marrëveshje që shtetit ku ai është kryetar i asiguroi mbi 30 milion dollar grante. I pari Washingtoni në Prishtinë tha se Kosova do të ketë shumë përfitime nga këto para. Ceremonia sot me mes tjerash në tregon si sa pun të përbashkët kemi për të bërë më 2018. Kjo marveshje me mbi 30 milion dolar do t'i ofroj USAID-it që t'i adresoj pikat kyqe të zhvillimit të Kosovës. Ato janë forcimi i rendit dhe ligjit, qeverisja e mirë, ekonomia që do të krijojë vende të punës e investime. E presidenti thotë se ndima nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Kosovën është një rëndësie të veçantë. Kjo është mesazhi më i mirë që mund bëron nga Kosova në prag të 10 vjetorit të pavarësisë, por edhe të mesazhit për atmosferën e mirë të investimeve në Republikën e Kosovës për investitorët e huaj. Thaçi pastaj foli për atë që po quhet marrëveshje e madhe mes qeverisë së Kosovës dhe një kompani amerikane për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re. Një investim ky i 1 miliard 300 milion euro që do të vend investitorët amerikan kontra global në Republikën e Kosovës. Edhe Delloy përmendi ujdin kosovaro-amerikane për energjin që do firmoset një dit pas. Këto janë investime mbreslënse në Republikën e Kosovës, po në anën tjetër duhet të vazhduhet me reforma, sepse ka ende shumë për të bërë. Kjo për të siguruar se Kosova po ecë për para në rrugën e saj euroatlantike. Në këtë ngjarje që është paranisës së saj, personeli nga presidenca ju tha gazetarve se nuk mund të bëjmë pyetje. Andaj paraqitja Thaçi Delloy mbeti vetëm me deklarimet e tyre. Edhe Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Bajram Hasani ka firmosur një marrëveshje sot në Bruxelles në emër të Kosovës. Me këtë ujdi, Shtetet e Ri Evropiane sigurohet qasje në programet financiare të BE-s. Hasani ka sqaruar në Facebook dobit se me këtë marrëveshje hapen mundësitë shumë të përfitimi për bizneset kosovare. Sipas tij, përveç përfitimeve konkrete, kjo marrëveshje ka dhe rëndësi të veçantë, si dhe një marrëveshje shtesë mes Republikës së Kosovës dhe Bashkimit Evropian, po përfundon kështu postimi i Hasanit.
Në Bruxelles më brëmë mbajt takimi jo formali kryeministra e shteteve të Balkanit i organizuar nga shefja për diplomacie bashkimit evropian Federica Mogherini. Në këtë takim me jo formal si Dark Pune i praneshëm ishte edhe kryeministri kosovar Ramush Haradinaj. Ky ishte i pari të cilin e takoi shefja diplomacisë evropiane në takimet bilaterale që pati me Cecilin veç-veç para darkës së përbashkët. Pas ti takimi nga kabineti Haradinaj, u lëshua një komunikat në cilin thuaj se shefi qeverisë i ka thënë Mogherinit se rruga integrimit Kosovës në BE është e pakthyeshme dhe se Kosova meriton një trajtim të barabartë. Ndërka që në komunikatën e BE-s pas takimit të përbashkët theksohet rëndësia e diskutimeve në vazhdim me SIPR e presidentëve Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vučić për të avancuar në dialogun e lehtësuar nga BE-ja për normalizimin e raporteve me Serbisë dhe Kosovës. Por pavarësisht kësaj, janë deputetët e kuvendit të Kosovës cilët po shfaqen të shqetësuar lidhur me ujditë që derivojnë nga bisedimet në Bruxelles. Të zgjedhurit e popullit do shfaqen të shqetësuar lidhur me marrëveshjen për qarkullimin e lirë me Serbinë dhe këto shqetësime i shpalosën kur bashkë me përfaqësuesit e Institutit Demokratik të Kosovës vizituan vend kalimin kufitar në Merdar dhe zhvilluan një debat me qytetarët të Pudijevës. Detajet i ndjekim bashkë. Tre deputetë të kuvendit bashkë me përfaqësues të GDI-së të martën dolën tek kufiri në Merdare. Time Kadrija, Saranda Bogojevse dhe Fidan Rekaliu u njoftuan rreth mbarvajtjes së protokollit për menaxhimin integruar mes Kosovës dhe shtetasve andaj kufirit. Ne kërkojmë edhe epilogu i komplet mbështetjes tonë është të bëjmë një proces sa më transparent, po mbi gjitha që marrëveshje dialogu të Kosovë-Serbi janë marrëveshje që respektojnë kushtetutën e Kosovës, që lehtësojnë jetën e qytetarëve dhe që gjithë procese përmbyllet dhe me njohjen e Kosovës. Përfaqësuesit e policisë patën ankesa në raport me shtetin serb lidhur me qarkullimin e veturave. Qytetari i Republikës së Kosovës për të hyrë në territorin e Serbisë, nëse prezanton letër njoftimin e Kosovës, ai do të marrë edhe një dokument që është hyrje-dalje. Dhe këtu është problemi, defekti kryesor që shkakton atë pritje. Derisa Kosova u anjel letër njoftimet, sipas gashit, Serbia nuk po e bën të njëjtën me letër njoftimet e as targat të RKS. Qytetarët e Republikës Kosovës që kanë ato targa me automjetet e tyre që votojnë nëpërmes Serbisë, duhet i largojnë ato dhe duhet të pagojnë një shumë caktuar për targa provuese. E pasi nuk ka reciprocitet për këto çështje, deputetja e AK-s, partia së cilës është në pushtet, beson se këto do diskutohen në Bruxelles. Besoj që kryeministri ka me ngrit këto shqetësime dhe do të kërkojë reciprocitet sepse tash është faza e fundit e bisedimeve që po bën me Serbinë. Deputetja e vetëvendosjes po i sheh me shqetësim marrëveshjet e arritura deri më tani. Në shumë aspekte edhe marrëveshjet që janë bërë nuk kanë qenë në favorin e qytetarëve të Republikës Kosovës dhe mendoj që këto gjëra duhet të rishqyrtohen. Hallat për të cilat u njoftuan, këta zotohen se do i paraqesin tek institucionet përgjegjëse. Disa çështje teknike po la serbe nuk i respektojn, ne si Kuvend Republikës Kosovës do të jemi zëdhër pranë qytetarëve tonë dhe do të ngrisim të problematika në Kuvendin e Kosovës. Për këto çështje dhe epilogun e diskutimeve Kosovë-Serbi, këta tre deputet bashkë me KDI-n i diskutuan edhe me disa qytetarë të Podujeves në një tryezë diskutimi. Ministria e Punëve të Brendshme u ka mundësuar serbëve që të pajisin me patentë shofer të Kosovës pa hyrë fare në test me kushtin që të kenë në posedim lejen e vozitës të Serbisë të lëshuar para vitit të 2016. Zëvendës Ministri i Punëve të Brendshme Milan Radojevic ka thënë se ky vendim është i rëndësishëm pasi liria e lëvizjes për serbët e Kosovës është kushtzuar nga posedimi i dokumenteve personale. Vendimi i përfshin të gjitha ata që kaluan testin e vozitjes deri më 14 shtator në vitit 2016, kur në shkruan marrëveshja e fundit e lirisë së lëvizjes në Bruxelles ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. E nga kjo e mërkur, qytetarët e Kosovës që nuk kanë regjistruar automjetet e tyre vite me radhë për shkak të gjobave mujore nga 20 euro mund të bëjnë këtë në gjithë qendrat e agjensisë për regjistrim civil pa paguar fare gjobë. Ky vendim do të vlejë në një kohë prej 3 muajsh dhe po ashtu, sipas drejtorit të Agjencisë për Regjistrim Civil të Kosovës, Bekim Hoxha, pensionistët për të marrë letër njoftimin e ri nga kjo e mërkur paguajnë vetëm 5 euro në vend të 10 eurove sa ishte deri më tani. Flasim për zhvillime të tjera në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, Alianca për Armërinë e Kosovës ka dorëzuar 14 ankesa
lidhur me procesin e rivotimit të raundit të dytë të zgjedhjeve për kryetar të komunës së Istokut. Shqyrtimi i këtyre ankesave, sipas kryesuesit të sekretariatit të BZAP-it Mul Desku, do të përfundojë ditën e enjte, ai ka shtuar se pretendimet në ankesa janë se ka patur parregullsi gjatë ditës së votimit. E rezultatet e ankesës së fuqisë punëtore të publikuar së fundmi nga Agjencia e Statistikave tregojnë se 9 muajt e parë të këtij viti papunësia është rritur për 2.9% të krahasuar me vitin e kaluar. Ndërkohë mesatarja e papunësisë për këta 9 muaj është 30.4%, përderisa shkalla më e theksuar e papunësisë është tek grup moshat 15 deri më 24 vjeçare me 53.3%. Do flasim tani për zhvillimet e tjera zonë e zotrik. Klan Kosova ka marrë dy çmime, ato u ndan nga koalicioni i organizatave jo qeveritare për mbrojtjen e fëmijëve. Fitues të çmimit janë gazetari Agan Hajdar Hoxha, por edhe gazetaria Saranda Buju Pirama. Detajet i ndjekim bashkë nga kronika. Shumë nga edicionet e emisionit Familja Ime i dedikohen fëmijëve. E ky është formati vetëm i cili u ofrohet shikuesve para ditën e së shtunës dhe së dielës në Klan Kosova. Duke qenë kështu, puna që bëjnë ekipi i udhëhequr nga Saranda Buju Pirama të martën u shpërblye. Këtë e bëri koalicioni i organizatave për mbrojtjen e fëmijëve. Dona mi falendëru pa tjetër kolegët e mia, Malinda Lavashtica dhe Agnesa Dema që vazhdimisht jemi bashkë, dhe gjithë ekipin tim të cilët punojnë vazhdimisht të çdo javë, çdo shtunë të gjithë. Faleminderit Klan Kosovës që na jep mundësinë për të realizuar këtë emision, nëse mund ta quaj human. Por televizionit Klan ju nda edhe një çmim tjetër nga Komf. Është gazetari Agan Hajdar Hoxha, i cili u shpërblye për kronikën që flet për autizmin. Në të shembrat autizmit ka qenë një kohë mjaft e ftoftë ku ata fëmijë morën trajtimin, edhe tash është njëjta gjendje. Fëmijët vazhdojnë mos me pas një qendër duhur, mos me pas një vend duhur ku ata me marrë trajtimin e duhur për smundjen të cilën e kanë. Autizmi sipas komisionit vlerësues të Komfit ishte një ndër temat më të rëndësishme të këtij viti. Shkrim mjafti kompletuar me shumë burime, reportaj televizive, e cilë janë zirë në shesh, jo vetëm karakterin informativ të medias, ku është transmituar, por edhe karakterin edukativ. E pranishme ishte dhe shefja e zyrës së BE-s në Kosovë, Natalia Apostolova, e cila bëri thirrje për përgjegjësi në respektimin e të drejtave të fëmijëve. Thras autoritetet kosovare që t'i rrisin përgjegjësitë në zbatimin më të mirë të ligjeve për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, sepse Kosova ka ende sfida në zbatimin e tyre. Në këtë ceremoni vjetore u ndan gjithsej 5 çmime. Puna e Klan Kosovës u vlerësua dhe përsa i takon mbrojtjes së prodhimeve vendore. Një çmim ju dha gazetarit Milot Hasime nga shoqata e prodhuesve vendor në një event që është zhvilluar një natë më parë. Detajet i ndjekim bashkë. Për t'i punuar, duhen më shumë se 110 orë punë. Pos kësaj kohe, dekorimi i këtyre trofeve kërkon shumë mund dhe përkushtim. Në fakt, disa të tilla u ndanë në ngalambrëmjen e organizuar nga Klubi i Prodhuesve të Kosovës. Ato ju dhuruan njerëzve që, siç u tha, për çdo ditë japin kontribut në promovimin e vlerave të shtetit. Për krejt punën e tyre, fjalë të mëdha pati i pari i vendit Hashim Thaçi, i cili prodhuesve vendor u dha një epitet. Vini themeli i zhvillimit të Kosovës. Vetëm i themelit e sigurta që shtroni ju, do të ndërtohet ekonomia e shëndosh të Kosovës. Se do të vazhdojnë të përkrojnë prodhuesit vendor dhe të gjithë të tjere që ja duan të mirën shtetit, deklaroi edhe zëvendës kryeministri Fatmir Limaj. Qeveria e Republikës Kosovës do të vazhdojë të fuqishëm të ndërtojë partneritet me ndërmarrësit tanë. Ne jemi atë vendosur të përkushtuar që të krijojmë parakushtet e një konkurrencë fair në anën e ligjit. Përkrajen e institucioneve më shumë t'i vlerësua në klubin që merret me promovimin e produkteve vendore. Kosovë ka shumë raste individuale apo institucionale që janë duke kontribuar pozitivisht në imazhin dhe zhvillimin e Kosovës.
Pas lëvdatave, këtu u dhanë çmime atyre që konsiderohen si më meritoret për përfaqësimin e idenë të shtetit. Ndërta është edhe togerja e FSK-s Manu Shaqe Nura. Kjo pati pak fjalë në këtë organizim. Pjesë zati shkurta që dëgjuat nga biografia ime janë asgjë më shumë se një përmbledhje e shkurtë punës së vështirë që ka FSK. Më i gjati në fjalim që humoristi Besim Dina, që po ashtu nderua me shmim. Por shkata presidente, Hashimi, si shkaj Hashimi, parlamentit i tërtimi, në burga dhe Albini, të mram dhe në Pisa, Ikje dhe Isa. Në mesin atyre që morën mirë njohje për promovimin e produkteve vendore, ishte dhe gazetari i Klan Kosovës, Milot Hasimja. Edhe në një zhvillim tjetër, flasim për policinë e Kosovës. Janë njësitë policore kosovare, cilat në kalimin e kohës do të mund të jenë shumë më efikase, kjo falë ndihmës që do të uajapin atyre karabinierët italian. Detajet bashkë nga kronika. Karabinierët italian do të trajnojnë disa nga njësitë policisë e Kosovës. E tëra do të ndodhë në kuadrë të një projekti që të martën u lansua nga zyra bashkimit evropian në bashkëpunim me njësine specializuar shumë kompëshe. Me këtë rast në bazën e karabinierve, erdhi dhe Ministri i Punve të Brendshme Flamur Sefaj e Drejtori i Policisë Shpend Magjuni. Ndërkohë që i praneshëm ishte dhe ambasadori italian Piero Sardi e drejtuesi i projektit Luigi Brusa. Ky i fundit tregoj se fokusi i këtij programi do të jetë luftimi i ekstremizmit të dhunshëm. Terrorizmi radikal dhe ekstremizmi i dhunshëm janë çështje që rrezikojnë sigurinë tonë, janë kërcënim për bashkimin evropian dhe Ballkanin Perëndimor. Është një problem i përbashkët dhe ky problem vëzhgohet me vëmendje të madhe në Evropë dhe ne e dimë fatmirësisht numrin e luftëtarëve që kanë shkuar në vendet e lindjes nga Kosova e që është numër i madh. Por ky trajnim post-terrorizmi do të ketë edhe 3 module të tjera. Moduli i parë do të jetë menaxhimi i turmave në situata të jashtëzakonshme. Moduli i dytë, trajnimi ekipeve të mbrojtjes së afërt. Moduli i tretë, trajnim për leadership të nivelit të mesëm dhe të lartë për menaxhimin e operacioneve për krim dhe incidente serioze. Këtu foli edhe drejtori i përgjithshëm i policisë Shpend Magjuni, i cili paraqiti nevojën për avancime sidomos në kapacitete operacionale. Fokus do të ketë avancimin e kapaciteteve brenda njësive të specializuara që mirën me menaxhimin e turmave, njësive speciale e unita speciale, intervenuese si kapaciteti më specializuar operacional në policinë e Kosovës. Fjalën e mori dhe ministri i Brendshëm Flamur Sefaj, ky e konsideroi si shumë të rëndësishëm këtë program. Janë projekte të cilat mundësojnë ngritjen e kapaciteteve në veçanti të policisë të Kosovës, që janë të dirigjuara që të luftojnë ekstremizmin e dhunshëm, terrorizmin si dhe krimet e tjera. Projekte ka vlerën e 2.3 milion eurove dhe të të zgjasë deri në vitin 2020, e ishte ambasadori italian Piero Sardi, a i cili premtojnë mbështetjen e vazhdueshme për Kosovën. Të në zëtri pas pak do t'jem bashkë me deputetin e Lidhës Demokratike të Kosovë, zëtin Armen Zemaj, për të komentuar dhe për zhvilluar një bisedë mbi aktualitetin politik në vend me fokus veçantë me zgjedhjet me rivotimin që është organizuar të dielën në istok për rrëth zhvillimeve të tjera, gjithçka pas spoteve publicitare. Tutje me Info Magazin. Rikthehem në studion e Infomagazinës, jam bashkë me zotin Armen Zemaj, deputet i Lidhës Demokratike të Kosovës, për të komentuar mbi aktualitetin politik në vend. Zotin Zemaj, mirëse erdhe në studio. Faleminderit, mirëse u gjeta. Nuk kam se si mos tanis me zhvillimet e fundit që kanë të bëjnë me zgjedhjet, me rivotimin në istok. Hakeri Rogova i Lidhës Demokratike të Kosovës, 14 vota del para Gani Drejsha të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, por AAK e konteston edhe këtë fitore të Lidhës Demokratike të Kosovës. Cili është komenti juaj mbi përpjekjet pra të rivalve, po e quaj kështu ose të kundër kandidatit për ta quar mëtutje në instancat gjyqësore të tjera që do ta rikthenin edhe një herë rezultatin? Ka qenë një gore vështirë, ta them. Kështu është pa që interesimi jo vetëm i partisë rivale aty që ka qenë Aleanca, por i gjitha subjekteve politike shprehimisht ka qenë të thueshme të mërësisht të interesuara që të arëzojnë Lidhën Demokratike të Kosovës edhe vetë Hakeri Rogovën, pa arruitur konceptin demokratik, ndoshta edhe të esencës për një mbarvajtje korrekte të zgjedhjeve, dhe ju e dini që herën e dytë pse
ka shku në rivotim historik, cili ka qenë shumë i padrejt, duke tentuar që të manipulohen vota nga diaspora, ashtu quajtur nga diaspora, sepse shumica atyre votave kanë qenë me adresë fatkeqësisht nga Krajleva dhe Mali i Zi. Por kjo ka treguar që qytetarët e Istogut kanë besuar edhe për një mandat kandidatit ton, edhe pse të thonë drejtën është pa e nevojshme që shihet edhe në tarmën të kemi edhe ne qasje pak më ndryshe ndaj elektoratit stabil që e ka Lidha Demokratike e Kosovës, apo ndaj komunave që asnjëherë nuk kanë humbur. Çfarë do të thotë kjo qasje ndryshe? Po qasja ndryshe është reflektimi me kohë, do të thonë ndaj rrethanave të reja që krijohen dhe reflektimi edhe ndaj kandidaturave dhe ndaj gjithë atyre që bëhen kundër nesh. Sepse është ka qenë shumë e vështirë mekanizmi qeveritar, do të thonë koncepti i fuqisë politike që ka qeveria, bërit bashkë gjitha subjekte politike, përqudi edhe vetëvendosja dhe iniciativat qytetare, dhe kjo tregon që në rrethanat e tilla subjekti politik që është tradicional dhe që ka përvojë duhet jeti përgatitur që edhe në këto rrethana të ketë një qasje më ndryshe. Qasja më ndryshe është organizimi, lista për kuvendin, kandidati e tjerë. Por që në kupton kandidati më i ri? Po nuk do të thotë që është më i ri, po është ndryshe. Ndoshta pak më ndryshe duke përshtat edhe rrethana dhe nevojave që i kërkon një garë duke marrë parasysh çfarë specifika ka Istogu, por është pa që qytetarët i kanë besuar projektit Haki Rrogovës edhe për 4 vite tashme. A e konsiderojnë këtë punë rrethana... mbyllur zoti Zemaj duke ditur po kërkesën e AK-s zoti Dreshaj për rivotim? A i kërkon rivotim sepse thotë se është manipuluar me shumë kuti votimit. Ne nuk mund të reagojmë në situatat e tilla ku është e drejta ligjore që çdo kandidat mund të përdorë të drejtën e tij për të kontestuar apo për të ankuar. Ajo që ka kemi pa dhe çka është për të vlerësuar është që gjatë ditës të zgjedhjeve neve kemi qenë shumë të interesuar për rujtjen e votës, ajo që ka qenë, për mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Dhe pothuajse nga e gjithë koha, prej hapjes e kutive, deri në mbyllën e kutive, asnjë ankesë nuk është adresu. Dhe kjo është një adut pozitiv, i cili neve na bën me kuptu që nuk do të ketë asnjë lloj kontestimi. Mirë, a jeni të gatshëm për t'i hapur kutit? Absolutisht që po. Po, sigurisht. Jeni të gatshëm. Lidha Demokratike e Kosovës tash ka reflektuar gjithmonë mbi transparencën, mbi kërkesën për transparencë dhe vullnetin e qytetarëve pranon ai çfarë është gjithmonë. Ndonjëherë edhe pse ka qenë pa drejt ndonjë çështje ju i kujtohet mos të kthehemi në kohët e mëhershme 2009-a që ka ndodhur me Prizrenin dhe Lipjanin, ku ne jemi detyruar që të pranojmë verdiktet ligjore të cilat kanë ardhur kundërshtim me votën që ka qenë. Por sidoqoftë jetë, ne besojmë që kjo është e mbyllur. Po, duhet t'i thrasim mendjes edhe partia kundërshtare, edhe vetë kandidati. Ne e dim që mund t'jeti frustruar, e kuptojmë mënyrën se si ka ardhë dhe se si është bërë fushat, e kuptojmë edhe mekanizmin i cili ka ndodhë në këtë javë, mekanizmin dhe unë jam që ditur pse gjitha ato struktura anë në banë Kosovës është dashtë që të shkojnë në Istog dhe tentojnë ta muajnë Lidhën Demokratike të Kosovës dhe kandidatin Haki Rrogova. Zoti Dreshaj arriti ta bëj vetëvendosjen e PDK-n bashkë. Po. S'kishte ndodhur ndonjëherë. Po, shumë interesant. Është shumë interesant në këtë gjë. Zoti Dreshaj pa të keq, ne e kemi thënë edhe në fushat zgjedhore, unë i kuptoj ambicet që mund të jenë edhe personale dhe individuale, por zoti Dresha jo vetëm që e ka bëu PDK-n dhe vetëvendosjen, por ka bëu edhe mekanizma të tjerë që kanë të kaluar kriminale që vetëm ta heqin LDK-n pe skenën prej Istogut. Dhe kjo është pranë nga lëvizet, unë e thash, nga lëvizet. Kishte akuza se janë bler votat nga Lidha Demokratike e Kosovës, nga zoti Rrugova, me nga 500 euro, të paktën. Jo, bra, Lidha Demokratike e Kosovës as nuk blen, as nuk shet, as njëherë, dhe kjo është... Si është e mundur nga 5... Po është dëshmunë edhe në kalumen. Po, ata që kanë ble vota, dihet me emën, me mbjemen, gjithmonë, jo vetëm në Istog, po dihen në gjithë Kosovën, edhe kush qëndrën prapa blerës dhe vota, apo dhe shantajit dhe tjera. Cilë është shpjegimi nga 500 vota me kush dalin 300 më pasaj? 500 u paralajmërua, QNR-ja i llogariti diku më shumë se 300 vota. 519 vota kanë qenë total, me kusht nga diaspora, personat me nevoja të veçanta, gjitha. Ato kanë ujtë me qenë edhe 1000
por është në verifikim, janë cilat janë të vlefshme për të numëruar. Këtu s'ka mundësi të jetë manipuluar në ndonjë gjë? Sepse është pa njerëz, do më thonë, njerëz dikon në shifër 60 që kanë votu të komunat të tjera. Do thonë që kjo tash duhet jetë, besoj që KQZ-ja është në revlerësim dhe duhet jetë edhe pjesë hetimore, sepse kanë tentuar që të votojnë në Istag përmes letër njoftimeve ndryshme dhe është duplifiku vota. Kjo është arsyeja që pala tjetër e konsideron këtë si një marrje të fitores në tavolin. Jo, absolutisht. Pra, është ndaj lidhjes demokratike, ndaj instrumentalizimit të KQZ-s. Ju e dini që edhe publiki i gjerë, edhe elektorati i LDK-s, por të gjithë e dinë që unë ju kom adresu qytetarëve të vendit, ju kom adresu simpatizantëve të LDK-s, që ne në natën e 17 dhjetorit, dikon një orë pas përmbylljes procesit zgjedhor, është evidentuar një gabim teknik, apo dy gabime teknike, cilat kanë determinuar që Haki Rugova ka qenë duke prirë për 75 vota. Dhe kjo është evidentuar, ne kom deklaruar para medjave, dhe kjo ka qenë edhe besimi që edhe kur të hapen këto kuti, atëherë balanci i vota shkon në proporcion me atë që është rezultati preliminar. Edhe pse shumë i ngushtë, ta them të drejten, por e kemi ditë që nuk mund të i kalohet 75 dhe kjo e ka parafruar në 14 vota. Një zotë i zema, do të flasim pak edhe për zhvillimet në qendër, pa dyshim. Kuvendi i Kosovës nuk është që ka qenë më aktiv i mundshëm, madje sipas shumë kujt edhe nga monitoruesit e shoqërisë civile, ka qenë shumë pasiv gjatë kësaj periudhe. Nuk e di nëse është arsye e zgjedhjeve lokale, cilat kanë marrë një kohë shumë të gjatë, por evidente është se pak ligje kanë kaluar në kuvendin e Kosovës. Kjo është shumë e vërtet. Dhe ka patur kritika edhe nga mekanizmat ndërkombëtar. Po, kushtrim, kjo është shumë e vërtet, është për të ardhur keq, sepse ne kemi një mazhorancë, i kemi edhe një rregullore të punës kuvendit që fuqin ekzekutive e përcakton te pozita, sepse kryesia kuvendit është ashtu e strukturume në bazë të fuqisë politike që e ka mazhoranca. Do të thonë, thirrja e seancave bëhet nga kryesia dhe aty është edhe fuqia e votës. Kjo e ka anashkalu faktin që ne kemi qenë mëse të nevojshme që të kemi seanca më të shpeshta. Ne kemi tentu në bazë të rregullores punës kuvendit që të thrasim seanca, të thrasim interpelanca, të thrasim mbledhje për debat, por nuk kemi mujt përpas atij mekanizmi që e kemi lexuar që të fusim legjislacion të ri. Grupi parlamentar i LDK-s. Tash vetëm po tregoj sepse publiki nuk e din. Publiki mund të thotë sepse ju nuk po adresohemi me seanca. Ne kemi edhe iniciativa ligjore për cilat kërkojnë për shembull një kohë gjatë, domethënë procedurat janë mujore, 2 mujore, 3 mujore. Ajo çka kemi pa një mos vullnet për të pas seancat shpeshta, sepse demaskimi kësaj qeverie për mos punë, për propagandë, për fragilitetin që e ka, shihet vetëm në seancat plenare të Kuvendit të Republikës Kosovës. Dhe ju dini edhe ato seancat pakta që kanë qenë, e dini edhe opinioni publik, kur qeveria është dashur të pretë me orët e tëra, apo të shty për ditë të tëra, dhere sa t'i ketë 61 antarët kuvendit për të kaluar edhe ndo një legj me votat të tjeshtë. Thoni se numrat e pakt janë arsye, përse qeveria janë arsye të kësaj dinamike të... Mos përgjësia të quaj, edhe pse shprehimisht duke që ata ndo njëherë janë t'interesu ma gjuhën që ne imit gachem që t'raportojmë para kuvendit, por është po që nga 22-3 ministra sa i ka dhe tash ka rritë numre dikon mi 70 zanës ministra, ne kemi prezent 2-3 ministra që t'raportojnë para kuvendit për qashtit caktuara. Por kjo nën kuptan që nevoja për ndryshim është shumë e madhe. Mirë, kjo mos punë e kuvendit, a mund të ketë pasoja për Kosovë? Sigurisht, sepse vendimet kalojnë, po pasoja parë është miratimi apo mos miratimi legislacionit i cili kërkohet qoftë nga raporti progresit, po qoftë edhe nga marrëveshjet kontraktuale që i kemi bën. E dyta është ndryshimet ligjore që duhet të avancohen, edhe në sistemin e drejtësisë, edhe në zhvillimin ekonomik, edhe në çështje të tjera që kanë mbetë peng dhe kanë mbetë, domethënë, ambicie e qeverisë e kaluar. Domethënë janë shumë elemente të cilat nëse nuk funksionon kuvendi mënyrën adekuate që duhet jetë, atëherë edhe pjesa tjetër e qeverisë shihet dobësia në implementim, por edhe në ecjen e Kosovës në gjitha sferat. Një rrugë dhe një iniciativë tjetër e Lidhjes Demokratike të Kosovës, sipas paralajmërimit të zotit Isa Mustafa, kryetarit të LDK-s, mund jetë një interpelancë ndaj kësaj qeverie. Ndaj zotit Ramush Haradinaj, kur
po afrohet ose kur ka kaluar jemi tani ne, tek ai momenti shiko, i 100 ditëshit organizimi opozitar, jo vetëm i LDK-s, por në tërsi është një organizim i ri. Më thonë, nuk po e quaj frymë re, por është një organizim edhe profesional, por edhe politik, por mbi të gjitha duke dhon ide që vendi tecë për paran. Mm-hmm. Kjo është ajo që unë e shën nga përvoja ime që është ma pozitive, jo që i adresohet vetëm subjektit tim politik. Por Lidha Demokratike e Kosovës është interesuar, ka qenë interesuar në pjesën e parë të këti tre mujori e ka bët demaskimin e propagandës kësaj qeveria cila nuk ka pas program politik, nuk ka pas ide se si o fut në një qeveri apo me ketë loj mazhërante. Se të pas më ledhe ku vendi, kështë që? Po, sigurisht, po kjo është sërgjot. Dhe dyta, jënë dhonë alternativa nga deputet, jënë dhonë alternativa të mundshme, spakun këtë fazë ka duhet përmisohet gjendja e Kosovës. Qoftë sudim të rendit ligjit, qoftë në zhvillimin apo reformën fiskale, edhe raporti me partnerin ndërkombëtar, dialogun edhe tema tjera të mëdha. Ndërsa qeveria është mbyllë në atë botën e vetë, dhe më thonë, në atë botën e vetë, prej 23-4 partive se janë, o mbyllë vetëm në kompozimin apo në kompletimin e interesat të ngushtat të individve dhe struktura politike. Kur do tjetë interpelanca, nëse ka ndo një dakordim në grupin parlamentar? Nuk kjo qashtë edhe të interpelanca, ta është tendenca jonë është që të përgadisim sa ma shpejt, si është e mundshme, nëse egzistan disponimin nga të gjithë, sepse ne duhet kemi edhe nga pala tjetë, kërkojmë mocian, dhe më thonë mocian mosbesimi, dhe atëherë do të shihet se a egzistojnë këta numra. Mendoni se do i keni këto numra për të arsuar qeveri? Personalisht jam skeptik, me të thonë drejtën, sepse këto grupimi vogël që është bojë interesave dhe përshtatja nda interesave është më e fuqishme se sa vota jonë për të arsuar këtë qeveri. Pse po e thonë këto? Kjo? Kjo në nënkupton, sepse gjdo herë kur është një propozim, aty ka një kushzim nga një deputet, ndërsa e kushzim miratohet nga qeveria. Dhe më thonë është loj kush fiton sa ma shumë për interesa personale, jo për interesa të Kosovës. Kene dyshimin të vetëvendosje? Jo të vetëvendosje, jo, më përflas për mazhërancën në qëfar është. Për mazhërancën. Sepse një deputet, për shembull, gjatë diskutimit, thotë unë nuk do të votoj buxhetin, nëse nuk e plotësohet kjo, nëse më kanë dëgjuar që ju ka plotësuar. Një deputet, domethënë gjatë këtij rrugëtimi, kush zon me një zëvendës ministër, nesër i emërohet një zëvendës ministër. Nesër i emërohet një antar burti, nesër i emërohet një drejtar. Tash është tendenca për rritja të pagave, ju keni dëgjuar thotë pagat janë të vogla për këshilltar, pagat janë të vogla për zëvendës ministra. Domethënë është ajo tendenca me mbajt vetëm në interesa atë sa mundën me mbajt. Dhe unë dyshoj dhe jam skeptik që pjesa tjetër do të arrit të i bind ndë njerën për i këtyne që të i bashkan gjithet opozitës për të arzu këtë qeveri. Mos e dopson idejnë emocionit dhe zhvillimi i fundit në levizjen vëtë vendosjen ndarja në dy grupe zë dizemaj. Po është pa një reflektim, kem pa dhe në seancën e fundit, besoj që do të atë i kalojnë ata këtë situatë në branshve qëfar e kanë, por sigurisht edhe i kanë kontribu vetë vetëju, edhe individualisht, po edhe konceptin politik. Është lajmi mirë ose lajmi keq? Po, unë nuk e gëzohna, dhe më thonë, në lajmeve të tilla, sepse harmonizimi qëndrimeve duhet të jetë. Sepse shumë kush nga vetë vendosin mendon se edhe PDK dhe LDK i duart rrokas. Harmonizimi i qëndrimeve dhe qofshin edhe ato ideve duhet të jenë brenda subjektit politik. Sepse është opozitar, të ishte në qeveri, kuptohet pjesa që e thash pjesa që e thash paraprakisht, por një subjekt politik i cili është në opozit dhe të ketë kundërthanje dhe qëndrime pro dhe kontrat ndryshme, qoftin edhe ideologjike, qoftin edhe personale, atëherë tregon që ai subjekt politik ka probleme të mëdha. Cili është dukur, cila pali është dukur më e arsyeshme, do të thimë? Për mendimin tim asnjëra pal, sepse e thash kur ti kontribuosh në të keqe, do të thon kur të legjitimosh një strukturë, një gjuhë, një linçim të tjerëve, kjo dikur vjen koha që kthehet bumerang ndaj vetvetes. Kjo po i bie që vetvendosja po i merr të korrurat e asaj çfarë ka mbjellur vetë. Po sigurisht po, po, domethënë aty në struktura që i kanë përgatitur për me linçu figura potencialisht që do të ishin suksesshme në skenën politike, jashtë asaj që detyrimisht e ka pa opinioni publik, atëherë e paguan vetë në këtë fazë dhe do ta shohim se si do të rrjedhet më tutje. Një zhvillim i tillë dobson opozitën? Absolutisht që po, sepse e dobëson
këto që ka thash para prakisht, që ne tentojmë të kemi edhe antarët të tjerë, deputet të tjerë nga mazhoranca që do t'i bindim, që të jenë pjesë emocionit për me rëzuhu të qeverin. Kjo në kuptan një jetë më gjatë qeverist, kësaj qeverie që ju e quani shumë fragile. Fatkecisht po. Jo vetëm fragile, por që është stagnim i Kosovës, sa ma gjatë që t'janë pushtet këta, Kosova jo vetëm që do të stagnoj në proceset integruse dhe zhvillimorat vendit, por unë e kam frigen që do të futet edhe ndonjë logjik e pajtimit me një olheqje të baraktarizmit apo edhe të grupeve të interesiv, të përshtatëve interesat të individve, edhe sistemi i drejtësis, edhe struktura policore, por edhe struktura e biznesë. Nisin ditët e qeverisë Haradinaj, zoti Zebaj, qëfar e kanë shënuar ose cilat kanë qenë momentet e mira dhe momentet jëtë mira të kësaj qeverie, zoti Haradinaj të të se ka punuar, ka insistuar që të punoj me një orar të zgjatur, ka zgjidur thotë të disa probleme, duke marë parasysh zhvillimet në Hadë dhe Shqipitullë, vis-a-vis korporatës elektroenergetike të Kosovës, nuk ka patur afera korruptive, ka tentuar që të ketë një komunikim më të mirë me opozitën, nuk është ndeshur me fjalë të repta dhe të rënda, për posë nështë një momenti në kuvendin e Kosovës, në raport me zonin Kusari, Lila, edhe pjesa tjetër ka shkuar me zgjedhje lokale, kryesisht. Neve jemi përfaqësues qytetarëve të vendit. Edhe pavarësisht të raportit pozitë dhe opozitë, do të ishim shumë të kënaqur që të shohim edhe suksese, edhe punojmë për suksese. Edhe ju dini, propozimet tona, interferimet tona edhe në legjislacion, por edhe në pjesën e ligjit të buxhetit, që këtë qeveri spaku për kohën që është të ketë bazën ligjore për suksese. Vendimet që mahen mend gjatë këtyre ditëve, e përmend, do të thonë edhe dy fshatra të ndryshme, Hadën dhe Shqipitullën, është me 100 të panjohëra. Do të thonë pjesa tjetër e cila rezulton me pazare individuale, cila ka ndodhur gjatë procesit zgjedhor për obiliqin, dhe tash reflektimi mbi ato interesa. Ne nuk e shohim si sukses, e shohim si dëmtim të buxhetit të Republikës Kosovës dhe dorëzim para grupeve, para politike, edhe të korruptive që ka ndodhur në ato dy fshatra. Nëse nuk do kishte një zgjidhje të tillë, do kishte krizë energjetike, zotëri. Është po, është dëmtim i interesit publik të vendit dhe është dëmtim i banorëve autokton. Po cili do ishte dëm më i madh? Është mbetet gjithë Kosova pa rrymë? Është përkrahje, jo, absolutisht, sepse qeveria do duhet të merr vendim, po ne dëshirojmë të marrim vendime ligjore. Ligji të jetë i barabartë për të gjithë, jo për interesa individuale edhe të fushatave zgjedhore. Kjo është e para. E dyta, kjo qeveri për këtë periudhë mban për falje në 50 milion euro, po asnjë bazë ligjore, dhe cila është e dyshimt, është me presupozim për afjerë korruptive, dhe që do duhet hejtohej mënyra e faljes se kjo. Kini fjallën raport me Bechtelenka? Jo, raport me këta prodhues të ujtë, që ndodhe, dhe më thonë me borgjen. Dhe pjesa tjetër është pjesa e... Nuk që e keni lënë keqë dhe ju me faljet borgjeve, si qeveri. Po, qeveria ka përgadit bazë ligjore, ka përgadit afate, ka përgadit vite dhe ka përgadit kushte. Dhe kjo është, ju kanë nështru kuvendit Republikës Kosovës, dy herë rabazi. Dhe më thonë, edhe në afate, por edhe në kushte. Bila të kushte në harmonizu në kuvendin e Republikës Kosovës, jo vetëm që ka qenë propozimi qeverisë. Dhe pjesa tjetër është pjesa që lidhet me fondet e Agjencisë Kosovare të Privatizimit. Dhe më thonë është dallimi madhë, edhe konceptual, edhe programor, edhe ideologjik. Mund tjetë koncept burimore të quaj kështu të shtytjes të quaj me një farë logjike të zorit, por kjo nuk qënë gjatë. Dhe më thonë është ka efekt dhe lëndë dëshim që përkrahja është vetëm për grupe korruptive. Ma jetë një element pozitiv që e ke parë në këtë 100 ditë, zotit Haradinaj? Apo e ke vështirë të gjishë? Po më thonë drejten, tash arsyshmeria se si është formu kjo qeveri dhe se si ndahen interesat, nuk tjep shumë për me besu dhe me premtu që dishkat mirë. Ne në kuadrë dikastereve qeveritare mund të shohim elemente që ndoshta bërojnë nga vetë iniciativat e ministra, dhe më thonë në ministra të caktuhum, sidomos pjesa ndoshta që lidhet tash me ambientin, apo pjesa tjetër që lidhet me përgatitjen e infrastrukturës më të mirë, që është dëshirore e sistemit të drejtësisë,
dhe kjo është ajo që mund të shihet, ndoshta që ka tentim për të ecur përpara. Pjesë tjera janë me 100 vërejtje, cilat do të demaskohen dhe do të debatohen edhe në Kuvendin të Republikës Kosovës. Dhe në të ajo që referohemi të punës, njëriu mund quhet edhe në 5 mëngjesit, mund duket që punon pret për cilë njerëz, dhe më thonë, pa asnjë lloj impakti në zhvillimin e vendit, asnjë lloj ndikimi, dhe më thonë, apo bashkëbisedimi që do të rezultante me një seks caktum, ajo është çështje figurative ma shumë, po nuk do të thotë që është diçka pozitive dhe që është interesi qytetarëve të vendit, është interes të individëve dhe vizitave formale. Po, një çështje shumë me rëndësi. Do t'i rikthejmë kuvendet me që ka të bëjmë me kuvendin. Demarkacioni ku vilë me malin e zi. Shumë zhvillime, asë një ecje për para. Pozicionet vazhdojnë t'jenë të njejta, për posë që qeveria e ka proceduar për në kryesi fakt ligjin për demarkacionin në ku vilë me malin e zi. Projekt ligjin, bashkë me një dokument, zëtë Shpejtim Bullishi, ishë kolegu tuaj, deputet nga Lidha Demokratike e Kosovës, kryetar i komisionit të shtetëror për demarkimin e kufirit me malin e zi. A ka zgjidhje të demarkacioni në mënyrë që kosovarët të marrin liberalizimin e vizave dhe të mos mbesin të izoluar zoti Zemaj dhe cili është opinioni juaj që kjo çështje të çohet më përpara? Po tash, shiko, është ka kaluar ndoshta edhe në monotoni kjo shprehja që e tyre që ka ne po dëshirojmë të vimë pushtet se ne marrim vendime të mëdha. Dhe tash kanë kaluar 4 muaj, vendimet të mëdha të tyre është ato që ka i përmenda paraprakisht. Do të thonë vendimet të mëdha të tyre janë vetëm plotësimi interesa të ngushta, ndërsa vendimet të mëdha, demarkacioni, asociacioni, forcat armatosa të Republikës Kosovës, kanë bëhet akoma dëshirore dhe loj politike, unë e kom qujtë edhe dje loj e ullët politike, vetëm për të qenërit në pushtet, por jo për të jabë zgjidhje dhe jo për të kërkuar apo për të ndikuar në konsenzusin e malë politik që të ju adresohemi këtë në qashtë me një seriositet pak ma ndryshe nëse dëshirojmë që tecim për paran. Dhe këto jënë të ndërlidhëra njëra me tjetër, jënë të ndërlidhëra edhe me logiken qeverise edhe të këti koalicioni fragil që unë e përmenda, sepse mbrenda koalicionit, mbrenda këti kompozimi ka 3 lloj mendimesh, qoftë për të parën, dytën dhe të tretën. Ka 3 lloj raportimesh dhe ka 3 lloj diskutimesh që bëhen edhe në raport me bashkësinë ndërkombëtare. A është unike DDK-ja karshit demarkacionit? Ne jemi unike ndaj çështjeve që ka të bëjnë për interesin e vendit, edhe për demarkacionin, edhe për asociacionin, edhe për forcat armatore të Republikës Kosovës, që dëshirojmë që Kosovën ta bëjmë subjekt serioz dhe të ketë subjektivitet pozitiv, por edhe të shtetësisë në bashkësinë ndërkombëtare. Sepse PDK thotë se nuk ekzistojnë votat për të kaluar demarkacionin e kufirit me malin. Po kjo është logjika e njëjtë, unë përmendë logjika e njëjtë, sepse ata janë në majorancë, ata nuk mund tash flasin si PDK. Ata duhet të flasin si koalicion qeverisës. Dhe kështu duhet t'i adresohen qytetarëve të vendit. Ata duhet t'i adresohen haptas, duhet t'i jenë korrekt me qytetarët, jo të përcjellin një dokument të votuar në qeveri, një ligj i cili kërkon votimin e qeverisë dhe një marrëveshje e cila pranohet në qeveri dhe të kërkohet diçka tjetër nga Kuvendi i Republikës Kosovës. Dhe këtë duhet ta kuptojnë edhe qytetarët e vendit, por duhet ta kuptojnë edhe gjitha grupet politike që janë në Kuvendin e Republikës Kosovës. Dhe pjesa tjetër që përbehet ndaj koalicionit, varësia që është nga një grup minoritar i cili vetëm ju përshtatet rrethana dhe kërkesa të cilat i ka Serbia në raport me Kosovën. Nëse shkon ky projekt ligj në Kuvendin e Kosovës dhe rrëzohet nga Kuvendi, do ishte një lajm i keq për vendin, në zoti Zemaj, duke ditur paralajmërimet të Shtetit të Bashkuarit të Amerikës, të Bashkimit Evropian, të korit diplomatik këtu në Prishtinë që demarkacioni Kuvendit me Malezi është domosdoshmëri të kaloj. Kjo është ajo sinqeriteti që është në raport edhe me miqtë ndërkombëtar. Sepse duket që tentohet që të paraqiten kërkesat e tyre që kanë qenë dhe kauzat e tyre të paraqiten që janë në harmoni me bashkësinë ndërkombëtare, e cila rezulton që është në kontradikt me atë. Mbi të gjitha është në kontradikt me shtetin i cili e ka mbështetë Kosovën në pavarësinë e saj në gjitha etapat. Pse më haptas, është shteti që e ka bërë Kosovën shtet.
sepse dihet se kush ka ndiku dhe si ndikon edhe sot. Dhe tash kjo është problemi kryesor, nuk është problem vetëm i opozitës, apo problemi të kaluarës, o problem i trajtimit këtë saj çështje, pa u larguar nga e kaluara ta quaj primitive e të ardhurit në pushtet. Mm-hmm. Sepse kjo do të lënë pasoja, qoftë edhe rrëzimi, qoftë edhe miratimin në këtë formë, po qoftë edhe stërzhagitja që i bëhet këtij procesi. Tash janë tri elemente që detyrimisht duhet të ketë një qasje. Lojë mashtrimi. Dhe për ta mbështetur Lidha Demokratike e Kosovës është bartëse e proceseve integruese, është bartëse e proceseve të shtetësisë së Republikës së Kosovës. Dhe detyrimisht ne jemi obligativ ndaj së kalurës tonë, jemi obligativ ndaj qytetarëve të vendit, po jemi edhe obligativ ndaj atyre që kanë mbështetë pavarësinë e Kosovës. Por gjithmonë harmoni me interesat që i ka qytetarët banorë. Po, do ndërlidhem edhe pak me kryeministrin e Kosovës Ramon Sharadine, kur foli për partneritetin ndërkombëtar, tha se nuk do t'i serviloset me një farë forme shteteve ose përfaqësuesve të shteteve të cilët insistojnë për një gjë për cilën ai është i bindur se nuk është në rregull, siç është demarkacioni i kufirit me malin e zi, dhe dëmi që i bëhet territorit të Kosovës duke marrë në plan të parë Çakorin, por edhe kullën e Zhlebit dhe ato 8000 e sa hektar për cilët flitet. Madje ka përmendur momente kur dikush ka dëgjuar verbresht ndërkombëtarët e më pastaj ndërkombëtarët kanë thënë ju vetë e keni pranuar një gjë të tillë. Ky insistim i Haradinajt si ju duket juve? Këtë adresim ai duhet ta bëj me ata që është në koalicion, jo me qytetarët e vendit. Ai këtë adresim, duhet ta bëj me Hashim Thaçin, me ministrin e punëve të jashtme të kaluam, domethënë me njerëz të tillë të cilët kanë bërë përgjegjësinë politikës së jashtme. Nuk ka nevojë që të tregoj qytetarëve se çka është, dhe është servil apo është partner. Ndërsa çështja e servilitetit shihen ndaj listës serbske, domethënë nuk ka ndaj diçka, ndaj background të madh i cili i atribuohet se vetëm të qenërit në pushtet nuk do të thotë që është i dorëzuar para disa akterve. Ne kërkojmë partneritet serioz si shtet, nuk kërkojmë askush që të jetë servil, qoftë për jo vetëm për këtë, po edhe për gjitha çështjet e tjera, edhe në partner me fqinet, edhe me dialogën, edhe sigurisht që në kuadrë edhe transparencës, por edhe të këmbgulës, që ne jemi shtet serioz, jemi pambarë dhe vendimet tona t'i marim si Kosovë. Ndërsa mënyrën e adresimit, më shumë është mënyrë e adresim elektoral, është populist, sësa diçka që len efekt të elitat apo të njerëzit që marrin vesh diçka për kësaj pune. Në të zema, dy pyetjet e fundit. Dialogu e veçmë, ndoshta edhe pajisjen e kuvendit, ka kaluar në dorë presidentit Kosovës Hashim Thaçi. Me insistim të bashkimit evropian duket të një qëndrimi të zonës Mogherini për të vijuar më tutje në raport presidentët, zoti Thaçi dhe zotit Vučić. Është okej për juve që presidentit jetë në krye të një delegacioni udhëheqësi i bisedimeve me Serbinë? Shiko, ne jemi sistem parlamentar me disa kompetenca që tash janë të shtuara për presidentin e vendit, por mendoj që fuqia e partneritetit edhe dialogut edhe çështet duhet jetë aty ku është vendimmarrja, se presidenti nuk është vendimmarrës. Ne besojmë që raporti qeveri-kuvend do duhet të kërkon grupuniteti për të qenë prapë aty. Po, tash ne po kthehemi diçka në regres, grupi unitetit, grupi ati, grupi tinaj, kur kemi institucione. Ne po proklamojmë për shtetësi, po proklamojmë që jemi të fuqishëm që të ecim për para në dhe si shteti panvarën. Dhe tash krijimi këty në grupe, besoj që neve në kthen në regres duke shfuqizuar rolin e kuvendit Republikës Kosovës për edhe të qeverisë. Cile do ishte forma më e mirë? Kombinimi më e mirë, plus janë obligimet që i ka vendi, është rezoluta e kuvendit. Ne duhet të harmonizojmë këto qëndrime dhe duhet kemi konsenzus për mbikëqyrje parlamentare, kuvend dhe qeveri. Dhe kjo është pjesa më e mirë. Nëse kërkohet formalisht dhe si autoritet jetë edhe presidenti i vendit,
pse jo që tecet në këto drejtime, po jo duke krijuar spektrin politik, jo duke krijuar po grupe, jo duke krijuar grupe më shumë formale dhe praktike, personale, cilat nuk kanë efekt dhe lojnë pasojë anëtarëve, sepse do të krijohen situata kur çdo herë kërkohet një grup ta quajë uniteti për një çështje të caktuar. Ne po kërkojmë çështje institucionale, jo çështje të baraktarizmit kush dhe si është. Po kërkojmë që ligji, kushtetuta, funksionet kushtetuese të jenë në harmoni me kërkesat edhe me partneritetin, po qoftë edhe me dialogun me Serbinë. Konsesh, në pak raste, kuvendi Kosovës bëhet model për kuvendet tjera, ose parlamentet tjera, të pak të në për rajon, sepse në suazën ndërkombëtare, ndoshta nuk mund të flitet. Për një gjithë të tilë. Aty është besimi, aty është vota popullore. Duket se Tirana ju ka besuar... Aty është vota popullore. Duket se Tirana ju ka besuar duke kopjuar kuvendin e Kosovës. Ndonë se LDK nuk ka qenë në balë një gjithë. Duke hedhur ty mosës... Fatkecësht duke hedhur edhe qizme... Gjatë jetës kuvendin e Kosovës. Kuvendin e Kosovës e kopjoj gjuhën, tash ata po e kopjojnë tymin. Dhe më thonë, është fatkecësht janë dy elemente që nuk është dasht asë nga të kopjojnë, pas ata të kopjojnë. Dy lajme të kësia kjo do të thëtë? Dhe më thonë, lajme keq ka qenë për Kosovën, që është kopju gjuha komunikuse në brenda kuvendit, që është marë ma shumë nga ja që ka ndodhë të kalume në kuvendin e Shqipëris, dhe ta është sigurisht ata për kopjojnë në formën e tjetër tymi që ju duket interesant për bërë reagim opozitar. Dhe për ju për thëni, ja pafshi hajrin? Po tash duhet të thëtë popli, mu nuk të kanë. Jo, në kuptimin në raport me Tiranën, me që ata e kanë kopjuar. Po, sigurisht që pak e leta, ka njerëz individ, jo ishini edhe struktura që i fryjnë ka i herë edhe kësaj gjuhë edhe këti interesi, është ndoshta për të ardhur keq, po si dhe që tjetë, unë besoj që dy vendet dhe tecin për paran edhe në demokratizim të branqë. Këtë zima e falimderit shumë. Falimderit edhe për ju. Falimderit edhe ju me që qëndruat me neve. Deri në këto moment dhe vazhdojnë tjene edhe më tutje me programin e Klan Kosovës, mirëmbeqë.